Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë nuk pranon të komentojnë mbi arrestimin e kreut të partisë të Lirisë Ilirmeta. Arrestimi i tij me forcë ngjalli polemika të shumta, sidomos në radhët e partisë së Lirisë, të cilët përpose e quajnë rrëmbim politik. Akuza kanë hedhur edhe ndaj efektivëve të policisë, duke i quajtur grup terrorist me maska që rrëmbyen ish presidentin në mes të ditës. Delegacioni i Bashkimit Evropian ka dhënë përgjigje të prerë se nuk komentojmë çështje që janë në hetim. Ndërkohë një ditë më parë, ish ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Kroatia Romana Vlahutin, reagoi në kohë reale pas arrestimit të Ilir Metës me urdhër të SPAK. Ajo deklaroi se drejtësia e re po godet me të gjithë forcën e saj, duke theksuar se në Shqipëri mbaroi koha e të paprekshmëve. Vlahuti nuk kujtoi shqiptarëve se drejtësia vonon, por kurrë nuk harron. Ndërkohë ish presidenti Ilir Meta ndodhet aktualisht në bllokun e sigurisë në zonën Mine Peza në Tiranë, ku do të qëndrojë aty për jo më shumë se 72 orë. Avokati i tij Genz Gjokuta, i cili e vizitoi sërish ditën e sotme, deklaroi para mediave se ende nuk kanë marrë një njoftim nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar se kur do të mbahet seanca gjyqësore për rivlerësimin e masës së sigurisë ndaj Ilir Metës. Ai tha se kjo mund të ndodhë ose pas ditën e sotme ose maksimumi ditën e nesërme. Mbi Ilir Metën rëndojnë tre akuzat rënda: korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Nëse gjykata do t'i lërë në fuqi tre akuzat e ngritura nga SPAK, Ilir Meta rrezikon deri në 15 vite burg.